Drama e dy vlezërve binjak me aftësi të kufizuara, të cilët nuk flasin dhe më pas humbin edhe shikimin. Ky është subjekti i filmit të dytë artistik me metrazh të gjatë, i Gentian Koçit. Ky film është kandidatura zyrtare e Shqipërisë për kategorinë e filmit më të mirë të huaj në edicionin e 95 të Oscar. Skenaristi dhe regjizori, pas premierës për gazetarët, tha se ky film është frymzuar nga një ngjarje vërtet dhe realizimi ka marrë plot 5 vite. Është një dramë eksistenciale shumë e thellë dhe të them drejtën më provokoi dhe më sfidoi në heshtje. Për mua faza e shkrimit të skenarit të këtij projekti, kryesisht, po ky projekt ka qenë një fazë shumë e dhunshme në kuptimin e mirë, domethënë shumë e vështirë për ta sjellë këtë skenar në këtë nivel historie, dramaturgjie dhe zhurmave që prodhojnë karakteret dhe të përndërtuar një atmosferë filmi që të prodhojë emocionin që ju that, që that të lë pa frymë. Më vjen mirë që cekët të njëjtin reagim patëm edhe në premierën botërore që e bëm para dy ditësh. Nuk e di, ka qenë vështirë, po e kam harruar. E vështirë është një film, është një histori që të sfidon shumë, qoftë në shkrim, qoftë profesionalisht në aspektin estetik të filmit. Dhe nuk e di, doja të sfidoja veten, doja të provoja ku isha. Ka qenë thik me dy presa, është më besoni shumë e vështirë, mund të edhe dështosh. Nëse ti nuk e drejton ashtu siç duhet të projekt, shpresoj t'ja kem dal. Sfida dy aktorëve protagonist për t'i dhënë jetë personazheve ka qenë shumë fisht. Për të portretizuar personazhe që nuk shohin dhe nuk dëgjojnë, për ne ka qenë domosdoshme që të shpenzojmë kohë me njerëz që nuk shohin dhe dëgjojnë, gjë që e kemi bërë. Gjithashtu kemi mësuar dhe gjuhën e shenjave. Përveç kësaj, për një periudhë disa ditore, kemi përdorur maska që izolojnë dritën dhe kemi ecur rrugëve të Tiranës dhe kemi darkuar në restorante me sytë mbyllur. Gjithashtu, kemi qëndruar për dy javë pa folur me njëri tjetrin, veç gjuhës së shenjave. E gjitha kjo për të qenë sa më real në film. The characters are losing, you know. In my case, në lidhje me karakterin tim duhet përballesha me humbjen e së dashurës sime. Duhet të isha dëshmitare e verbimit të vëllait tim dhe më pas edhe i humbjes së shikimit tim. Kjo e vështirësonte situatën dhe dramën në vetvete. Drejt fundit, personazhi i së dashurës sime Anës shndërrohet në duart dhe në sytan. Drama e personazheve është e jetuar thuajse në një frym, edhe pse në tre trupa. Aktorja, që i dha frymë Anës, tha se duke qenë se vjen nga teatri, e ka pas më të lehtë për të folur në mënyrë lakonike, por përmes fizikut e trupit. Trajnimin teknik e kam në teatr. Edhe mendoj që çaj përvojë më ka ndihmuar se teatri është shumë fizik. Pra, kom pas mundësi me përdor qatë përvojë për me të channel, mi kanalizu, okay, se se dita ta mon, mi kanalizu që të emocione në divizje fizike. Edhe, në fakt, kut e menon pak ma thell gjuhën e shenjave, është shumë e logjikshme e qysh lidhet emocioni me livizjen fizike. Pra për mu, që aty ndasha nuk u konë sfida ma e madhe, sfida ma e madhe u konë thellësia e emocioneve. Regjizori ka një kritik për Ministrinë e Kulturës, e cila nuk e ka mbështetur promovimin ndërkombëtar të këti filmi, që do të përfaqësojë Shqipërinë në çmimet Oscar. Po, kemi bërë një kërkesë zyrtare të protokolluar dhe kemi marrë një përgjigje të protokolluar. Ishte elaboruar bukur, ku thonte ju vlerësojmë, ju falenderojmë për temën që ju keni trajtuar, por na ka mbaruar buxheti vitit 2022 jemi tani, unë kam humbur me vitet, nuk është se i llogaritshëm. Unë mendoj që këtë e kanë për turpin e tyre, do të themi fakt që mora vesh ku ishte në Tallinn edhe është kështu, është një informacion konfidencial, por është i besueshëm. Kosova vetëm për fazën e parë të marketingut, që është faza, sepse kjo ka dy faza. Është faza e parë dhe faza e dytë e investimit për të marketuar dhe për të lobuar filmin në Oscar, ka kreduar një fond për 100.000 €. Një filxhan kafe dhe këpucë të reja veshur, me skenarin e regjit të Gentian Koçit, pas premierës botërore në festivalin e filmit Tallinn Black Nights në Estoni, u shfaq në Tiranë për gazetarët. Ky film është një bashkëprodhim midis Shqipërisë, Portugalisë, Greqisë dhe Kosovës.
lajmi më i shpejt në celularin tënd.